mirë për shkret të tira. Në thelb është kur Zoti duket sikur është 1 milion milje larg dhe premtimet e tij edhe më larg apo jo. Mirë, ne e kuptojmë këtë. Dua të them, le ta bëjmë këtë edhe më reale. Ai kujtohet ktheuni pas me mua në kohë kur u shpëtuat në fillim fare. Ju i dha jetën tuaj Jezusit u mbushët me frymën e Perëndis apo jo? O, e mbaj mend. Kur kjo më ndodhi, un po qeshja gjatë gjithë rrugës për në shtëpi. Dhe u zgjova i lumtur mëngjesin tjetër për herë të parë që nga koha kur isha fëmijë në Krishtlindje për shkak se nëna ime thoshte të kur isha adoleshent ti je shumë në pranë në mëngjes apo jo. Ja? Pra dua të, të them, un isha do të përshpërisja thjesht përshpërisja e emrin e tij dhe ai prezenca e tij e manifestuar ishte aty. Mbaj mend një herë, do të mendoni se kjo është për të qeshur, dhe deri ti e që mund më kuptosh me ato që jam gati të them. Por kasetofoni në makinën time. Ky kasetofon ka qenë para kasetave. Këto janë gjëra dinosaurësh, më kuptoni? Pra kasetofoni me tet pista kishte dy ditë i prishur dhe kjo ishte irrituese sepse nuk mund të dëgjoja muzikë adhurimi. Kështu unë shtriva duart e mia mbi kasetofonin tim dhe perëndia rregulloi atë. Ishte sikur çdo gjë që unë kërkoja ishte atje. Më kuptoni? Po kështu, Mbaj mend që kur Addison ishte një foshnjë i vogël, për çdo rënkim dhe qarje të vogël, Liza ishte aty për të. Ajo kujdesesh me lugë, ushqende me gji, kujdesesh për të, i ndronte pe pelenat, por erdhi dita që Addisoni duhej të rritej. Shikojeni pak të filmin. Ja ku vjen avioni? Ha ti ti. ti. Përshëndetje, emri im është Todd. Kjo është gruaja ime, Tracy. Ëh, uh, ne jemi këtu për të folur se sa i mrekullueshëm është timi. Ai është një fëmijë mrekullueshëm. Ja burr i veshat në mëngjes, ai gjithmonë ka një buzëqeshje në fytyrën e tij dhe këndon këngët e tij. Ja, I adhurushëm. Të gjithë fëmijët oh, janë të oh. adhurushëm. Ah po po po. Dhe hyjnë shpejt. Disa janë më të mrekullueshëm. Burri i vogël, ndihesh mirë. Unë dua që ai të ketë ndonjë lloj zgënjimi që mund ta çojë në traumë. Mund të imagjinoj faturat e këshillimit. Oh. Nëse e lejonim që ti bën këto gjëra i vetëm? Po. A je gati të shkosh në punë? A je gati të nga rrotën tënde? Mhm. Mm në rregull. Nisemi. do doja që mami ti ishte këtu. E oh. di çfarë? Dje më mori shefi ti në telefon. Oho. Oh? Oh, po, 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 po. Ah. Uh, shefi ti nuk është shumë i këndshëm. Shefi kanso. ti nuk është shumë i këndshëm. Por në një herë, kur a i e qërton atë, unë do të është në një mama shqipo. Vë mëndi ju ludem, të gjithë do të rëshikojmë shqitjet e 2018-ës, unë besoj tim që i ke raportet e shqitjive? Ja. Pse jo? Ja. Nuk ishte aq E di çfar? Një nga gjërat që i kemi lejuar gjithmonë timit, ai ka shfaqjet e tij. Hey, Tim. Çfarë je duke bër? Ëh, si thjesht po punoj. Nëse Kevin telefonon edhe një herë për shkak se Tim i shfaqet në punë 2 orë me vonesë. Uh, Ne e atje sa më shpejt që mundëm. Ne e bëm, në regull, ndo një herë. Në shkuon kërej, dëshiron të të... E di, ndo një herë, ka i prishet goma. kemi vogëllushe? Timi, ne të duam të. O, oh, të duam, të shumë. duam. A jemi ne të vetë një pinder që kemi një fmi që nuk ka bërra zgjët gabuar? ullu të luda Tim, falemderi që jërë dhe unë do të ujtë drejtë në temë Performanca jo nuk, nuk është korekte Më vjen keqë, për duhet të largosh E ditë farë, unë nuk e pranoj këtë Unë do të telefonoj babit Po i telefonon babit O, oh, kjo është okujmi vogël. Halo, timi. Si e shokujmi? Qëfar ka? kam nevoj të bisedosh me shefin tim. është babi ytë? Si ku ju, zotri? Si ku dzoni të flisë një ashtu një fëmije? Cili rritur do të flisë një fëmije? A i është... A i nuk është një fëmijë, zotri. A i është... A i është një buri rritur. Qëfar? A i është qëfar? Oh, a keni fëmiju, Kevin? Nuk ma do më ndonë. kimi ne pushuan nga puna sepse ne nuk po dërgonin ato në orar atje. Hey Babi. Po. Atë kemi fajin vet. vet. E kemi, kemi fajin vet. vet. Në fakt ne konsideruam të afroheshim pranë kundërsve të mundshëm. Po. Dhe është një përkushtim që ne do ta bëjmë. Absolutisht. Apo jo. Dhe kjo është një sakrificë që jemi të gatshëm ta bëjmë për fëmijën po, tonë. Po. Sigurohemi që do të shkojnë në, në punë ah, orar. Po. Si jeni ka të shur sot? Po shkurtojm punëdhënësit e mundshëm të rinj. Po, kam një intervistë me këtë. Me një punëdhënës të mundshëm nesër, ndaj moroni fat. Po, po, ti do ta gozhdosh atë. Dhe ne jemi, ne po kërkojmë gjëra që thjesht përshtaten në stilin e jetës së timit. Ne duam që të mund të ketë ende kohën e tremitjes. Tim, më shiko. Më shiko mua. Do doja të shkoja një vizatim më të mirë nga ty. Çfarë po bën aty? A janë fjalë ato? Ne do ta bëjmë të funksionojë për të ne do të sigurojmë që jeta e tij të jetë, jetë perfekte. Faleminderit babi. Po, nuk mendoj se ky do të jetë më një problem. Mirë mbet, Kevin. Do njerë mendoj se e ka marrë këtë premeje. Unë jam baba i mirë. Po, kështu jam. Po, kështu jam. Unë jam i tilë. <laughs> Ska gjë. Një qikë. Unë qi. do t'i marrë në telefon të atë kompanisë. Po, ma po, do t'i marrë unë. Kjo nuk bënë më. Unë duha lëngë portokalë. Ti ta regulloj. Në gjyqë kam për t'i edhe. Regulloj Un, unë un mendoj që ne jemi prindër të mrekullueshëm. Ne jemi në fakt prindër të mrekullueshëm. Jemi. Hmm. <laughs> e pat kjo ishte qesharak apo jo? Skuadra jon ata janë brillant kur vjen puna për këto filma të shkurtër. Por gjithsesi, ne jemi qenë një frymërore. Dhe ashtu siç duhet të rritemi fizikisht dhe intelektualisht, ne duhet të rritemi frymërisht. Dhe Perëndia e di këtë. Dhe ky është qëllimi i shkretëtirës sepse ky është mësimi. Aty ku jemi fokusuar plotësisht është cili është qëllimi i shkretëtirës. Tani, nëse e vini re, un po flisja për qenien shpirtërore. Nëse ju shikoni rritjen fizike, çfarë është rritja fizike në funksion të dhe e kufizuar në. Mendoni me mua, koha. A keni parë ndonjëherë një dy vjeçar një 1.8 metra të gjatë? Jo, duhet të kalojnë 18 vite që të arrijnë pjekurinë fizike, apo jo? 18, 19, 20, 21. Këtë mosh apo jo? nëse shikoni rritjen e intelektuale, cili është funksioni i saj? Të mësuarit. Nuk mund të shkoni nga klasa e parë në klasën e tetë, apo jo? Ju duhet të shkoni në të parën, në të dytën, të tretën, të katërtën, ju mund ta bëni atë sa më shpejt që dëshironi. Pra të mësuarit mendor intelektual nuk është një funksion i kohës, është një funksion i të mësuarit. Kjo është arsyeja pse kemi fëmijë të diplomuar në shkolla të mesme në moshën 14 vjeç, dhe kemi njerëz që janë 60 vjeç që nuk kanë mbaruar shkollën e mesme, apo jo? sepse është një funksion i të mësuarit. Shikoni rritjen frymërore, cili është funksioni? A është një funksion i kohës? Jo, as pak. Kuptohet? Kam parë njerëz të rilindur prej një viti të cilët janë më të pjekur se sa njerëzit që kanë 20 vjet të shpëtuar. Këta njerëz që kanë 20 vjet të shpëtuar, ata i kanë ardhur rrotull malit, pra në shkretë të tir. A është një funksion i të mësuarit? Farisejt mund të citonin përmendësh të pesë librat e parë të Biblës. Po ja ku është biri Perëndis, duke u a thënë sy, se ata nuk e njihnin një se kush ishte ai apo jo. Ja? Çfarë është rritja frymërore? Një funksion i kujt. Pietri na thotë tek e para Pietrit 4:1. Shikoni çfarë thotë, duke qenë se Krishti ka vojtur për ne në mish, armatosuni edhe ju me të njëjtën mendje, sepse ai që ka vojtur në mish pushoi së mëkatuari. Çfarë do të thotë pushoi së mëkatuari? Ai ka rritur plotësisht pjekurin frymërore. E kuptoni? Tani kanë parë njerëz që kanë vojtur në mish që janë të hidhur. Apo jo? Ata veprojnë si ata njerëz që ngjecën në shkretëtir për 40 vjet. Pra duhet të jetë një element tjetër këtu, dhe ai element gjendet tek Hebrejt 5 vargu 8. Edhe pse ishte vir, mësoi në ato që vojti, bindjen. Tani dëgjojini këtë. Ai nuk i solli bindjen tokës, ai duhej ta mësonte atë. Ku e mësoi bindjen ai? Në ato që vojti. Pra nëse e shihni vargun e mëparshëm ai tha, i cili është në ditët e mishit të tij, me klimata të forta dhe me loti ofroi lutje dhe përgjërime ati që mund ta shpëtonde a ishtë në shkretë të tirë, dhe në këtë shkretë të tirë, me gjithë të ndimin, ose mungesën e pranisë së preshme të Zotit, a i vazhdoj të bindej. Pra, si të rritemi në fërmërisht? Në rritemi fërmërisht, kur i bindemi Zotit në mes të vuajtjeve presje shkretë të tirës, presje vështirsive, presje pikëlimit, presje të ndimit. Ne i bindemi përëndis dhe kur duke si kur përëndia nuk është atje, a ishtë një milion mili e Pra, Kjo është shumë e rëndësishme. Numër 1. Shkretëtira, cili është qëllimi i saj? Ajo është stina që Perëndia na maturon. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, biblia dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Cili është qëllimi i dytë i shkretëtirës? Ajo është stina e përulsis. Ajo vë në funksion përulsi në jetën tonë. Shikoni ligji për të rirë kapitulitet vargu 2. Kujtoj gjithë rrugën që Zoti përëndia ju të ka bërë të përshkosh këta 20 vjetë në shkretë të tirë, që të bësh farë për të, të të përullur. Tani, përse është ka që rëndësishme përullësia, sepse përëndia i e pjirë të përullurit thjesht shikoni për ulsin si një magnet hiri. Dhe na duhet hiri që të jemi në gjendje të ecim si Jezusi. Hiri i falë më kate tona, hiri është pëtimi unë, hiri është një dhurat falas, por hiri në fuqë të bëjnë qëfar, ato që nuk i bëjmë do të me aftësi tona. Hiri im të mjafton sepse fuqia im e përsoset në dopsi. Kjo është mënyra se si zoti e përsaktoj hirin e ti. Numëri 2, pse duham ne për ullësin, arsua i me preferuar për ndia banon të kata që janë për ullur. Shikoni Isaia 57, një nga vargjet e mi e të preferuar në Bibel. Sepse kështu thot i larti dhe i madhërishmi që banon për jetësin. Më pëlqen shumë se si aje përshkruan vetën e ti në atë që do të thot, emri të cilit është i shendi. Unë banoj, o Zotim, nuk është unë vizitoj. Unë banoj në vendin e lartë dhe të shendë dhe bashkë me atë që ishtë i penduar dhe i përullur nga fryma. Për të njallur frymën e të përullurve, për të njallur frymën e të penduarve. Pse frymën e të penduarve duhet të rinjallet? A i ka qenë një shkretë të tirë, a i ka qenë një shkretë të tirë, shkret tir. e kuptoni? Pra është shumë, shumë e rëndësishme. Nëse shini Mojsiun, Mojsiu ka shumë vetë në moshën 20 vjeqare. Kush mund të qliroj këtë komp? Ja mund. Por pas 20 vjetës në shkretë të tirë, a është një burë krejtësishë ndryshe. Dhe ne do të flasim për këtë më vonë. Tani kështu thuhet për Mojsiun pas 40 vjetëve të tij në shkretë të tij. Tani Mojsiu ishte shumë i përulur, ishte shumë i përulur, më i përulur se çdo person tjetër në tokë. Çfarë deklarate? Ai ishte qenia njerëzore më e përulur në atë kohë në planet. Nëse shikoni Jezusin, ai shkon përmes shkretë të tij, por çfarë u thotë ai njerëzve? E janë i tekun, sepse jam zemër butë dhe i përulur nga zemra. E kuptoni? Nëse shkoni apostullin Paul, ai përjetoi Jezusin, por ai shkoi në Arabi, në shkretë të tij. Apo jo? Tre vjeta a ishte në Arabi, apo jo? Por shikoni jetën e ti, unë e dua jetën e ti. A i filloj në 56 pas krishtit. Shikoni që farë thot, a i thot kishës në Korint. Unë jam i vogli apostove. Tani ju e dini se si njerëzi të regojnë për rullësi të reme. A ta thonë, jo, nuk isha unë vërtet, por gjatë gjithë kohës në fakt thonë, o, oh, po, hidhë një sytë të mirë, apo jo, ju e dini se që farë për flasë. Ju nuk mund të shkrua një false, ashtë një gjenjështër një kur e shkrua në atë shkrim. E vetë me amënyrë fryma e shendo të alejoj ato të shkrua ato fjalë, është nëse ai vërtet besonte që ishte më i ulti i apostujve. Por le të shkojmë 6 vjet më vonë. Tani ai ja shkruan: "Mua më të voglin nga të gjithë shenjtorët." Në çfarë progresoi ai? Ai kaloi nga më i ulti i të gjithë apostujve tek më i ulti i gjithë shenjtorëve. Dhe pas 2 vjet më vonë, më një herë para se ti pritej koka ai thotë: "Krishti Jezusi erdhi në botë për të shpëtuar mëkatarët, dhe un jam më i keqi prej tyre." Ai kështu shkon tek më i keqi i të gjithë njerëzimit. Pra kjo është ajo që bën shkretëtira për ne ajo vë në funksion për ullësi në jetën tonë. Dhe ne duam për ullësi. Numëri 3. Apo këna qëni? Në regu. Qëllimi shkretë të tjërës, cila është arsyeja tretë, është një stine zbulimit të vetës. Kuptoni? Okay. Shikoni shkrimin, është e mrekullueshme, tek ligji për të rir. Kujto gjithë rrugën që Zoti Perëndia ju të ka bërë të përshkosh këta 40 vjet në shkretë të tir. Vini re që Zoti Perëndi ka urdhëhequr ata, që ti të ulësh kokën dhe të vihesh në provë. Për çfarë ishte prova? Për të ditur çfarë kishte në zemrën tënde. Tani a ka nevojë Perëndia të di çfarë ka në zemrat e tyre? Të jo. Ai po të lë ty ta zbulosh se çfarë ka në zemrën tënde. Pra kjo është diçka e madhe. Dhe ky do të jetë aspekti kryesor i këtij kursi dhe ne do të kemi disa mësime për këtë. Dhe gjithë kjo na çon te kjo tjetra. Është një stin pastrimi. Nëse shikoni se çfarë i tha Jezusi kishës që mendonte që i kishin të gjitha, sepse ti thua jam i pasur dhe jam pasuruar dhe s'kam nevojë për asgjë. Dhe nuk e di. Pra shikoni këtë, nuk e di. Për çfarë është kjo mungesë? Mungesa e zbulimit të vetes. Pra mbani mend ato që thashë se çfarë bën shkretë tira, ajo ekspozon çfarë ndodhet në zemrën tënde. Pra ata nuk e dinin që ishin qyqar dhe mjeran dhe i varfër dhe i verbër dhe i zhveshur, Dhe i thakë, cila ishte zgjide e problemit të tyre, të këshiloj të blesh nga unë artokulluar në zjarë. Pra aspekti mathi shkretë të tirës, qëlimi nëmër 4, dhe ky është a për të cilin do të kaloj disa orë mësimi, është rafinimi, që do të të pastrim dhe purifikim, në regu? Nëmëri 5, unë e dua këta aspekt të shkretë të tirës, qëlimi 5 është të ndërtoj forcën në jetën e jetën tonë. Ës Nëse shikoni tek Luka kapitulli 1, vargu 8 më pëlqen ky varg. Dhe fëmia, këtu po flet për, për gjë pa gzorin, rritej dhe tani shikoni këtë, forcohej në frym dhe qëndroi në shkretë të Vini re që nuk është një shkretë të por është në numrin shumës. Ekzistojnë më shumë se një përvojë shkretë të që ju ka mundësi të kaloni. Pra forcohej në frym deri në ditën e shfaqjes së tij para Izraelit. Dhe numri 6 është stina e zbulimit. Kjo pa dyshim është aspekti i më i preferuar i shkretë të tirës. Qëfar duhet të theme këtë? Mirë, letë të shojmë tek Isaia. Isaia 20. Shtroni u dhën e Zotit. Hapni në shkretë të tirë një rukë për përëndin tonë. Qdo lugin të jetë e mbushur, qdo mal dhe kodur të jetë sheshuar, vendet dreda dreda të drejtuara dhe vendet e vështira të sheshuara. Atëherë lavdia e Zotit do të zbulohet. Shkretëtira është një vend ku Perëndia zbulon veten e ti. Shikoni Mojsiun, ai ishte në anën e pasme të shkretëtirës. Zoti i manifestohet atij në shkurën që digjet. Nëse shikoni Gjon Pak Gjonin Apostull, ai është në ishullin e shkretë të Patmos dhe ai merr zbulesën e Jezus Krishtit. Shikoni Jozefin, duke u ndëruar në një birus për të ndihmuar kupmbajsin dhe bukpjeksin. Dua të them, të them, të them, dhe ky është padyshim aspekti më i preferuar i shkretëtirës. Në rregull 7. Qëllimi i shkretëtirës është që është një stin që na çon në premtimin që Zoti na ka dhënë. Në rregull, tani do ta diskutojmë këtë në thellësi. Por për ta vendosur në mënyrë të shkurtër këtu për ju, shkretëtira është procesi që të përgatit ty dhe mua për promovimin ose përmbushjen e premtimeve që Zoti ka për ty dhe për mua personalisht. Kjo është shumë e rëndësishme. Çfarë duam të pyesim tani? Çfarë e zgjat shkretë të tirën? Mirë, çfarë e zgjat atë? Sepse mbani mend që ju thashë se ju mund ta zgjasni atë. Nëse shikoni fëmijët e Izraelit, ishte pesë gjëra që ata i bën që zgjati shkretë të tirën e tyre. Numri 1 ata u dhan pas gjërave të këqija. Kjo është goxha e ligë apo jo? Numri 2 ata ishin dhujtar. Çfarë është i idhujtaria sot? Ës kur ti vendos vullnetin tënd, dëshirat të e tua mbi vullnetin e Perëndis. Ës kur lakmon diçka që ti e di se Perëndia ka thënë, qëndro larg saj. Numri Ata kryen një moralitet seksual. Kjo është shumë serioze. Numri 4 Ata të nduan përëndin. Kjo ndoshtë është më serioze nga të katërtat që përmënda apo jo. Por a jeni gati për numërin 5? Dhe kjo imbajti i lërë këto së premtuar. Ata ishin mërmuritës. Një tit unë isha në lutje dhe thash, përëndi, pse je kaq i fort kundrejt mërmuritjes? Dhe dini se shfar më tha frime shenjt? A i tha, sepse mërmuritja është një fyerje për mua. Sepse murmuritja i thot Perëndis, mua nuk më pëlqen se çfarë po bën tani në jetën time. Nëse do, tisha ati, do të isha ti, do ta bëja ndryshe. A është mungesa e frikës së Zotit, e respektit ndërtues ose frikës së Zotit? Dhe unë do të flas për këtë edhe pak më shumë, sepse është çështje e madhe. E para Korintasve kapitulli 10 vargu 11. Pas janë listuar këto 5 mëkate me murmuritjen që është e fundit dhe të gjitha këto gjëra u ndodhen atyre, fëmijëve të Izraelit në shkretë të tyre, si shembull për ne. Pra ai po i shkruan besimtarëve të dhjetës së re, dhe janë shkruar për paralajmërimin ton. Bani mend që të bëheni të përsosur në Krishtin, ne duhet të mësojmë dhe paralajmërojmë, mbi të cilët arriti fundi i botës. Tani dëshiroj, dëshiroj të marr kohë për të thënë këtë, dhe do ta them një herë. Ajo që un vazhdoja të mendoja kur hyra në stinën time të parë në shkretëtirë si një fëmijë krishter, si një krishter foshnjë, u vazhdoja të thoja, "Perëndi, çfarë i kam kryer? Çfarë, çfarë i kam bër? Shikoni, ju nuk shkoni në shkretë të tir sepse ju ndodhi të bëni një mëkat." Dhe pastaj e rrëfyet atë dhe u penduat. Por mund të kaloni një stin shumë të thatë nëse qëllimisht vazhdimisht kryen mëkat dhe nuk pendohesh. Shikoni që farë thot shkruaj si hebrejnve dhe unë dëshiroj të sigurojmë që ju ta kuptoni këtë. Sot nëse digjoni zërin e ti, mos ingurconi zemratuaja. Zëri i ti tij na është dhënë neve në, dhë në fjalën e Perëndis dhe fryma e shenjtë ndriçon atë. Mos i ngurconi zemrat tuaja. Ai po i shkruan besimtarëve të dhjatës së re, pra një besimtar i dhjatës së re mund të ngurcojë zemrën e tij apo të saj, siç bëri Izraeli kur ata rebeluan në shkretë të tir, kur më provokuan mua në shkretë të tir. Shikoni këtë shemrekullueshme. Kini kujdes. Dgjoni fjalët e tij. Kini kujdes. E dini nëse unë jam duke qëndruar afi një shkëmbi dhe ka një rënje prej 3.000 metrash, u të rëfësi im i turneut mund të thotë, o oh, ki kujdes që të mos shkosh brenda 5 hapave të këti shkëmbi, më besoni që unë pra, do të adigjoj atë. Pra trajtojni kështu këtë varë, kini kujdes vlezër dhe motra të dashur, ne po flasim për të kryshterët, se mos në një nga ju ka zemër të likë mos besimi që të largot nga perëndia i gjallë, por nëzismi njëri tjetërin gjithë do ditë përsa ko thuet sot që të mos ngurcojt në nga ju prej mashtrimit të mëkatit. Mëkati do të ngurtësoj zemrën tënde dhe duke qenë besimtar, mos lejoni askënd ju mashtrojë dhe të ju thojë që hiri do ta mbulojë dhe do ta mbajë çdo gjë në rregull. Kjo është koha e vetme që unë do ta përmend këtë, sepse e kuptoj që nëse ju po shikoni një kurs me shkretë të tirën, ju jeni me shumë mundësi një dishepull serios, pavarësisht nëse jeni një foshnjë, një fëmijë ose pavarësisht nëse jeni një i rritur. Në frym, ju jeni shumë shumë i uritur për Perëndin, Kështu, unë nuk dua të zgjatë me këtë, por dëshiroj që ju të dini se njerëzit vinë në vend e tire, jazë të tjera, jashtëzakonisht të thata për shkak të mëkatit të qëllimshëm të parafyer. Pra me këtë, dëshiroj ta mbyll këtë mësim. Dhe tani që ju i dini shtat qëllimet e shkretë të tires, ne do të bëhemi gati të hyjmë më thellë dhe të flasim për procesin e perëndis në mësimin tjetër.